E marta dhe mërkura do të jenë dy net emocionesh për tifozët dhe të apasionuarit e Champions League. Si parin sot në orën 18 do ta çelë ndeshja Zenit Atletico Madrid me rusët që kërkojnë patjetër fitore, ndërsa spanjollët për të thyer rekorde pasi kualifikimin e kanë siguruar, madje edhe vendin e parë. Sfida tjetër e këtij grupi duhet të jetë për Porton kundër Austrisë së Vienës. Supersfida mbrëmjes së sotme do të jetë ajo mes Dortmund dhe Napolit, me nën kampionët e Europës që nuk po kalojnë një formë të mirë dhe u duhet patjetër fitoria, por nga krahu tjetër Napoli vjen nga humbja, por që gjithsesi me Leverti do të ishte edhe barazimi, ndërsa Arsenal duhet të mund Marseille patjetër nëse kërkon të mos lërë sfidën e fundit kalimin në grup. Jo pak interesante janë edhe ndeshjet e grupit E. Basel do të pres Chelsea. Në pamje të parë të besuarit e Mourinhos do të ishin të kënaqur dhe me një barazim, por nuk mund të rrezikojnë, aq më tepër që zviceranët fituan edhe në Londër dhe anglezët kërkojnë edhe të hakmeren deri diku. Schalke 04 do të luajë në Bukuresht përballë Steaua. Rumunët matematikisht kanë shanse edhe nuk kanë çfarë të humbin, ndërsa gjermanët kërkojnë të rikthehen te fitoria pas dy humbjesh. Në grupin D kemi një situatë ndryshe. Barcelona luan në transfer përballë Ajaxit, por nuk rrezikon shumë pasi ka 10 pikë, ndërsa Milani ka ndeshje më kyçe pasi do të luajë në Glasgow ndaj Celticut. Ugjezinti janë në krizë rezultatesh dhe një humbje mund të rrezikonte kualifikimin për më tej, çka do të ishte e pafalshme për një skuadër që ka fituar 6 herë Champions League. Sidoqoftë, një gjë është e sigurt, spektakli nuk do të mungojë. Çdo ndeshje e Ligës së Kampionëve do të dhuron emocione, pasi nuk bëhet fjalë thjesht për kualifikim apo për të rrëmbyer pikë, por shumë sfida janë prestigj, krenari, histori dhe rekorde.